Ish bashkëshorti në një lidhje me Fifin, Adrola Dushi uron çiftin publikisht. Adrola Dushi është një nga modelet shqiptare më të dashura për publikun. Së fundmi ajo ka qenë e ftuar në emisionin e binjakëve Romeo dhe Donald Veshaj. Modelja zburoi se është beqare, ndërsa nuk I shpëtoi dot pyetjes pikante në lidhje me ish bashkëshortin e saj. Moderatorët e kanë pyetur nëse e ka uruar Adisin për lidhjen e re të dashurisë me këngëtaren Filloreta Raçi. Modelja u shpreh se s'ka asgjë kundër lidhjeve të dashurisë dhe e uroi çiftin.